Ramadan Krasniqi Doni bën dedikimin preks për bashkëshurten e ndirë. Këngëtori shqiptor bën dedikimin preks për bashkëshurten e ndjer. Ai është një nga këngëtorët më të pëlqyer të skenës muzikore shqiptore. Është fjala për Ramadan Krasniqi Donin, artistin e njohur nga Peja. Vite më parë, Ramadani ka përjetuar një dhimbje të madhe, duke e humbur gjysmën e tij bashkëshurten Eminën. E sot, Endjira do ta festonte ditëlindjen e saj të 57. Në këtë ditë të vështirë për të, ai ka bërë një dedikim preks për bashkëshurten Endjir. Sot do t'i mbush 57 vjet, gjithmonë në zemra tona dhe faleminderit për çdo gjë që ke bërë për mua dhe fëmijët, ka shkruar Doni krohas një fotografie ku ata shiheshin të lumtur krah njëri tjetrit. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.